Një koncert madhështor i bamirësisë, sot u mbajt një tryezë me objektiv gjithëpërfshirje në arsim të këtyre personave. Në mbyllje të muajit të ndërgjegjësimit për sindromën Down, organizua sot një tryezë në partneritet me Save the Children dhe grupet interesit mbi arsimin gjithëpërfshirës të këtyre personave. Fundacioni Down Syndrome Albania cilëson këto si një realitet endi i paprekshëm në Shqipëri, dhe për këtë arsye objektivi kryesor është integrimi dhe gjithëpërfshirja në arsim, madje duke parë si të nevojshëm edhe ndryshim të ligjit. E konsiderojmë shkollën jo vetëm si një institucion me prioritet mësimin, por si një sistem relacionesh me i potencial të jashtëzakonshëm kryesisht për fëmijët me nevoja të veçanta. Kemi një bashkëveprim me institucionet shkollore për të nxitur arritjen e objektiveve edukative shkollore më të përshtatshme në zhvillimin kognitiv, emocional, afektiv, social për fëmijët me sindromin Down. Muaji sensibilizimit për sindromin Down organizohet për herë të parë në Shqipëri me qëllimin parësor sensibilizimin mbi të drejtat, nevojat dhe potencialin e personave me këtë sindrom për të qenë të integruar dhe pjesë aktive e shoqërisë shqiptare. Pas lajmit se telefoni i kancelares gjermane Angela Merkel mund të jetë përgjuar që nga viti 2002 nga shërbimet sekrete amerikane, shefja e qeverisë gjermane ka ngritur tonet. Një raportim i revistës gjermane Der Spiegel thotë se agjencitë inteligjencës